Zbulohen në Tiranë ambiente masazhi që shfrytëzoheshin për prostitucion. Pas 7 muaj shëtimi, policia Tiranës ka finalizuar operacionin policor Extra Service, ku në pranga kanë rënë 3 administratorë qendrash masazhi që akuzohen për shfrytëzim prostitucioni. Të arrestuarit janë shtetasit me inicialet HD, 33 vjeç, AM, 28 vjeçe dhe LQ, 34 vjeçe, të tre banues në Tiranë, si dhe shpallur në kërkim shtetasi MM, 43 vjeç. Ambientet e qendrave të masazhit që administronin ata i vendosnin në dispozicion për të ushtruar prostitucion vajzat e punësuara në to. Gjithashtu janë proceduar në gjendje të lirë 7 punonjëse në këto qendra.